është e mua në studio Deta, drejtue, Intel, Mirser, dhe, shifrash, të Gjorgjina Deta Drejtuese, Skanin Intel, Gjorgjina Mirserde, që për shifra që të shojmë sot. Uh, Këtë të martë i një da, do ju rikëthejemi dhe njëherë statistikave nga Drejtoria Përgjishme e Shërbimit Transportit Rrugor mm -hmm. për të parë letë e drejtimit dhe zërat e shpenzimeve të uh, këti institucioni. Uh, doa da njësë i një da me, me një falenderim kënë drejt të përshëtërës, sepse gjithmonë në ndimon me statistika dhe është, është një institucion që i prodhon statistikat e sakta dhe një mënyrë periodike, sepse jo gjithë institucionet të Shqipëri prodhon statistikat dhe janë shumë të sakta në, në ata të shka duhet të publikojnë her pas herë. Mm -hmm. Gjatë vitin 2022, Drejtoria përgjesh e shëpimi transporti rrugori, të rrugor i ka rritur të ardhurat e saj me 10%, pra këtë 10% më shumë se viti 2021. Ajo që ka dashur s'ka një tel të stjel në grafikun e parë është zërat, pra në, si përbëhen... Ka rritur të ardhurat nga vingë të të ardhra, si përbën të ardhurat që akumulon dretoria e përgjithme shërbimi transportit rrugor. Shohim që registrimi mjetit zë më të madhe me 37%, ndërkohë ndishen nga uh, lejët e drejtimit, uh -huh. të cilat zënë 21.8%, oh. shërbim rrisimi 25.2% dhe tarifat dhe taksat me 16%. Uh -huh. Pra, registrime mjeti e njida, uh, registrimi mjetit i siel uh, në të ardhurat e... Uh, Afro 20%. Po, afro 20% praf. të ardhura. Registrimi mjeteve zë afro 20%, 20%. të ardhurave që kanë ardhur në vitin 2022 po, për DPSHTR. Ndërko, lete e ndërtimit zë 21.8%. Lete e ndërtimit. Lete afro... 21.8%. Mm -hmm. Po, dhe duhet ndalëshin pikërisht e lete e ndërtimit si janë uh, lejët e drejtimit uh, në meshkuj dhe femra, pra oh. cilat kanë marrë më shumë dhe si pas grupë moshës. Uh, në qofë se do të kalonim të grafikoj dytë, do të shikojmë se si, si ndajnë si pas grupë moshës dhe si pas gjinis. Mm -hmm. uh, do doja ndimu e regjist, uh, do shohim që uh, meshkuj pa tjetër mm -hmm. që, okay. që kanë një përshumë interesante. Le e drejtimit. Po mendoj si pas që do t'japim gjith, të gjithë grafikëve peshën e dur, po pa tjetër që ka detaj interesantët e se cili grafikë. Po, oke. Okay. Uh, në qovë se shojim numër në leve të drejtimit si pas gjinis, pa tjetër që bje në sy në gjyra blu me të cilën uh, ne kemi... Pra lufta, në tojnë za vazhdonë. Lufta vazhdon me gjitha të ka patur një rritje të numri të leve të drejtimit për, për femrat vitet të fundit, mm -hmm. le themi. Uh, Atëherë shojmë që uh, grup mosha që ka marrë më shumë le të drejtimit, që ka peshen më të madhe të leve të drejtimit në totalin e tyre, është grup mosha 25 dhe në 34 vjeqë, mm -hmm. ku përkatsish kanë qënë 210.456 le të për me shkull dhe 110.704 le të për femrat. Uh, Ndjekë grup mosha 35 dhe në 24 vjeqë, pas taj grup mosha në 54 vjeqë. Pra janë tre uh, fashat moshore që kanë më shumë, që zotërojnë më shumë le, uh, drejtimi për gjatë vitit 2022. Bëtë fjalë për totalin e një njëta, jo për let e marra në vitin 2022. Bëtë fjalë Bo. për totalin e lejeve të drejtimit që... Pra, totali lejeve uh të drejtimit egzistuese. Egzistuese, uh, par, është parëqive po, uh, më të, më të për të grafikë. Në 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 të në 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 edhe uh, diferenca e ja apsirës që në gjyra po. blu me në rozë, pra për në njiz 25 edhe 34, hendej ku mi disë lev leve të drejtimi që kanë vajzat të dekrat me djemët dhe burrat, po, në është, më let, po, jo, është më i let në, në këtë po, grupë moshë. Në varsit të grupë moshë shumë që hendej ku është më i thellë, pra në qofë se po, uh, shumë i moshë në 65-74 vjeqë, janë shumë, po, janë shumë më pak. Ndërkohë që në moshë në 25-74 vjeqë shumë që hendej ku është më i cekët. Qofë se të kalonim të grafiku i tretë, do shikonim se si shprehet në përqindje. Pra, mm -hmm. sa përqind të leve të drejtimit zotërojnë nga meshkujt dhe sa përqind të leve të drejtimit zotërojnë nga femrat. Mm -hmm. uh, referuar grafiki, shojmë që meshkujt të zotërojnë 73.9% të leve të drejtimit të të mara në total për vitin 2022, pra rreth 74 përshin. Dërko për femrat, kjo të reguës është 26.1 përshin. Mm. Pra 26.1 përshin të leve Në total të vitën 2022, sotroan nga, nga femë. Në thëndryshën, në total nga të gjithë shoferët në vëndin ton, afro 30% janë vajzët e gra, afro 70%, po u ahesh një 3.9%, janë dhe djemë dhe djemë o. dhe bura. Ah, Ndërpo... Ndërkohë do të doja të kalonim te grafiku i 4 ku do të mm -hmm. flasim sipas qarqeve, pra si numërohen lejet e drejtimit sipas uh, sipas pa. Uh, pa dyshim që Tirana, Durrës, Elbasani pa. dhe Fierri janë ato që kanë më shumë leje drejtimi janë dhe qarqet, vëndet, vëndbanimet që kanë edhe më shumë, auto oh. në qarkullim, për mjetët rrugore, ndërko Tirana registronë 308.256 li e drejtimi, Dursti 92.305, Elbasani 66.657 li e drejtimi, pra për të folur vetëm për tretë parat. Ndërko shumë që skraparit Delvina dhe e fundit është Kolonia, kanë mm -hmm. numërin më të ullë të leve të drejtimit. Edhe për shkak mm -hmm. të popullësisë si jenida, sepse këtu flasim vetëm për tiranën si vendbanim, jo tiranën si, si qark apo, apo si rreth. Êshtë këtë përsaktimi, janë këto po. të dhënat si pas drejtorisë për gjithme të transportit rrugor tek open data e tyre, pra mënyra se si ato i kanë zjedhur vendbanimet. Vend Mirë, interesant e që po, po shukën fakt qarkun e Gjirokastrës, se qarku e Gjirokastrës ne, ne shpesherë kemi cekur si një qark që po braktisë, po, si po lërgojnë, nuk ka të rinjë, po nga anë tjetër, po të shrojmë gjyro kasrë me ledë rritimi, Me gjithë Në tërësirë, lërështë gjithë mirë... është afer me satarës, themi e një da. Po, o mirë, në fund referuar, nuk është. është afer me satarës. Drejtë fundit nuk është, është afer me satarës, që më, më bëmë për shtypje. M Ma tjep... edhe më shumë se... Saranda, apo? Pa. Po. Ka edhe më shumë se Saranda. Ka më shumë se, se Saranda, me rreth 14.000 le pra 14 mm -hmm. e ndërtimi, pra 14.239 e drejtimi. Po, uh, e qartë. Uh, mm -hmm. Mirë. Ne kemi thënë edhe më përpare që Shqipëria po motorizohet nga dita ditës, folëm edhe për uh, Makinat elektrike, elektrike, në solë edhe hartën ku janë të pozicionuara. Skan Intel uh, do vi në ditët një vijim me të dhënë atë tjera sa i përket makinave elektrike, për sa uh, kanë ardhën në dogan dhe sa janë registruar. Mm -hmm. uh, kështu që mund të takojmi në në ditët në vijim për për një material të tijet, pra për të foljo, për makinat elektrike dhe për vlerën që kanë ato në treg, pra vlerën monetare që kanë pato në treg. Pa tjetër, mirë mund të falenderoj dhe me të dhëna që skan Intel, si elë gjithmonë në studio e në skan live, po edhe në seksionin e dedikuar skan Intel në portalin skantv.pl